Përshëndetje. Sot në lëndën e gjuhës kemi temën mësimore, komenti krahasues, kompetenca të shkruajmë. Rezultatet e të nxënit të kompetencave të foshës sipas temës mësimore. Në fund të orës ju duhet të dini. Të krahasoni prozën poetike me poezinë. Të lexoni bukur me intonacionin dhe në mënyrë të vetëdijshme poezinë dhe prozën poetike. Të shkruani një esej krahasuese duke nxjerrë në pa të përbashkëta e të veçantat ndërmjet poezisë dhe prozës poetike të dhënë. Të respektoni rregullat e drejtshkrimit, të diskutoni për të vlerësuar punën e shokëve. Fjalët kyç të ky mësim janë: kroj, koment, krahasues, poezi lirike, prozë poetike. Para se të lexojmë pjesët, të kujtojmë edhe një herë. Ç'është poezia dhe proza poetike, të përbashkëta dhe të veçanta që kanë ato nga njëra tjetra? Ç'është i pari të përbashkëta e të veçanta ka midis prozës poetike dhe poezisë? Poezia është shkrim në vargje. Ka ritëm dhe rim. Proza poetike, krimi shkurtër letrar e ngjashme me prozën dhe poezi. Shkruhet në prozë, autori komunikon drejt për drejt me leksuesin. Figuracioni artistik dhe zgjedhja e fjalëve. Shprehen ndjenja dhe mendime, nuk tregojnë ngjarje. Pra, këto janë të përbashkëtat e poezisë dhe të prozës poetike. Pasi të lexojmë pjesën, do t'ju përgjigjuni këtyre pyetjeve. Kroj. Çfarë sash përshkruan poetesha? Shikon ajo në fillim, garjet uj dhe çfarë përshkon me ëmbëlsi. Gjurma dëgjon, a duket bukur kroji dhënë me këto elemente, cilët janë elementet që tregojnë se kemi të bëjmë me një lirik pejsazhi. Kroni i katundit, çfarë simbolizon kroji në këtë pjesë, përse i njëtë të tëra gratë, me çfarë detajesh e shprekoli që i kje në kohës? Se ky fragment ka veçorit e një proze poetike. Kroj është shkruar nga Safo, poetja e pare njohur në historinë e shkrimit letrar. U lind në erës të Lesbonit në gjysmën e dytë të shekullit të 7. Safo thuhet të jetë poetesha e dashurisë. Ernest Kolici lindi në Shkodër me 20 maj 1903 dhe vdiq në Romë me 15 janar 1975. Ernest Kolici ishte mësues, poet, romancier, eseist, përkthyes, gazetar, dramaturg, ministër arsimin e qeverinë Vrelaci, botues dhe pedagog. Le të lexojmë pjesët. Kroj. Rrotull një ujë krejtaku, se çmërmorit se lart. Mund në përtek të mollës, nga shëshëritje e fletëve, rrjetë një të gjumë, një të përgjumë rrjambë. Detajet poetike që kryon gjendje paqe dhe qëtësie, uje, mërmoriti, shëshërin, rrjetë ëmbël. Pra detajet poetike dhe këtë poezi i kemi rrotull, një ujë. Mërmorit. Në përdegët të mollës. Shoshërin. Dhe rrjedh një ujë i ëmbël. Përjetimi realizohet përmes shqisave, kështu të shijuarit. Një ujë krejt i akullt, të dëgjuarit, murmurit, të nuhaturit, degët të mollës, të përjetuarit, një përgjumër i ëmbël, të parët ujë, degë, fletë. Le të lexojmë pjesën tjetër
prozën poetike, Kroni i Katundit. Shtegu që qonë të Kroni është shëtitje katundarve. Busë mbramjet me bulirë në kra, dalin graj vajza për me mbushon uj në krue. Deshe në odhës, shoqe me shoqe e shëndërojnë dy fjalë. Dita është e mundueshme, ndër katunde ato biseda, mbramjet disi janë një pushim e një arkëtim. E mese djeli prendo në Hana Del, Kroni i mbush bulirët njën nga një duaj këndue. Gjise cilës vajs e gjise cilës gruaj këndon nga një kangë të veçanta. Përse Kroni në të tan i njef, vajzat i njef të vogla, e pa dal ka dal të u rrit, grat i njef nose, e pa u dal ka dal të u plak. Pasyre e qete ujt, ban kujtimin e të gjitha fytyrave. Kroni, në heshti të let, i këndon gjithkuj kangë në mëllëngjyëshme të kohës së kaluem. Por, pa kush din ta mare vesht. E shumë ta kalojnë abitëshëm. Shuajnë etjen, bushin bulirët, e nuk e ndigjojnë. Kjo, ndoshta, ashtë ma mirë për ta. Sepse kanga e Kronit ndërrohet në vaj, do e jeho në thelësit e shpirtit, atëherë më mirë, mos me ndigjojnë. Kroni si shëtitore, pranë, Koliqi, ne e përshkruan si shëtitore, si një vend takimi, si biseta të ngrota me shoqes. Mbrëmje argëtuese. Iki në kohës Koliqish, dhe Koliqi shprehet me rritjen e vajzave dhe me plakjen e noseve. Letë përmbledhim edhe njëherë ato që thamë në fillim. Safoja përshkrua një krua me një ujë krejta akullt, që rjedh në përdekët të mollës me një zë melodik, duke mërmëritur që të jep një ndjesi që të sijen nga shoshëritje gjithë. Duket melodia e ti si një ninut që tëfton për një gjumë të ëmbël. Detajet poetike që krijojnë gjendje paqe dhe që të sije, uje, mërmuriti, shushurima, rjethëmbë. Tek poezia Kroj e Safos, përjetimi realizohet për mes shqisave, kështu të shijuarit uj kriti akull, të dëgjuarit mërmurit të nuhaturit degët të mollës. Koliqi ndryshën nga Safoja, Kroj na i sjellë si një vend ku takohen vajza e gra, të cilat bisedojnë me njëra tjetra, pra në një vend pushimi dhe arkëtimi. Uji i Kronit të Koliqit mban kujtimin e të gjithë fytyrave. Vajzat i pa të vogla e dal nga dal duke u rrit, grat i njef nose e i pa duke u plakur. Kroj Koliqit i këndon gjithë kujt nga një këngë të veçantë. Do kaloni tek faqja e ushtrimeve? Në pozinë e Safos gjeni detajet poetike me të cilat përjetimi realizohet në përmjet shqisave, pra ato që ne i thamë, ju do t'i plotësoni, të shkruani edhe njërë dhe çfarë simbolizon Kroni i Katundit në pjesën e Koliqit, pse ky fragment ka veçoritë një proze poetike, me çfarë detajesh e shpreh Koliqi ikje në kohës. Dhe pastaj, të shkruani një se krasuese, duke nxjerrë në parë të përbashkëtat e të veçantat ndërmjet të dy pjesëve. Miru pafshim në mësimin që vjen më pasë.